zhytim në këtë gotë çaj një nap të bardhë. E lagim me çaj, e shtrydhim pak, që të mos na akullojë ai çaj në fytyrë, dhe këtë nap e marrim e vendosim kështu siç është tek syt. Vendosja e napës tek syt më përmirëson shumë mirë qarkullimin e gjakut, qetëson ul ato mastocitet që të mos të më çlirojnë histamin dhe bën që të dalin jashtë konjuktivës ato grimca pluhuri që pa dashur kanë hyrë gjatë ditës në sy. Pra, këtë napën e mbaj 2 minuta mbi sy, i mbuloj të dy syt, e zhytim përsëri në çajin ton. E shtrydhim pak dhe përsëri napën e vendosim tek syt. Përsëritim këtë veprim 5 deri në 6 herë nga 2-3 minuta.